Përshëndetje, jemi bashkë në edicionin e orës 15 të lajmeve në Radio Televizionin 21. Të dyshuarit për planifikimin dhe vrasjen e rështerit policor Muhamet Liga, të shoqëruar nga njësia speciale operative policisë Kosovës, ka arritur në objektin e gjykatës themelore në Ferizaj. Të arrestuarit sot dalin para gjykatës në seancën dëgjimore, e cila do të mbahet e mbyllur për media. Djen Kaçanik janë arrestuar 7 persona të cilët dyshohet për planifikimin dhe kryerjen e vrasjes së rështerit policor Muhamet Liga. Ndërka dje, gjykata themelore e Ferizaj, departamenti për të mitur, ka aprovuar kërkesën e prokurorisë themelore të Ferizaj për caktimin e masës prej 1 muaji para burgim kundër të miturit RB si dyshuar kryesor për vrasjen e rështerit Muhamet Liga më 1 prill në Kaçanik. Edhe pas 3 seancave të dështuara për konstituimin e Kuvendit Kosovës, lëvizja vetëvendosje PDK dhe LDK nuk japin shenja për të ndryshuar vullnetin politik për bërjen e institucioneve të reja, por në vazhdimsi bombardojnë opinionin me akuzat e tyre të ndërsjella. Deputeti vetëvendosjes Artan Abrashi cilëson të qëllimshme sjelljet e ish opozitës për bllokim të konstituimit Kuvendit, ndërsa Rashid Çala i PDK-s edhe Ekrem Hyseni LDK-s fajin i alën pikrisht partisë fituese. Propozimi për kryetar të Kuvendit është e qartësuar shumë mirë, i takon subjektit parë, dhe nuk është çështje të cilën ne diskutojmë me parti tjera. Ndryshe kjo do të prodhonte pastaj një precedent tjetër, që edhe ne u përcaktojmë emra të nën kryetar dhe kështu ku do të dilnim. Konsideroj që këta janë shumë të mirë të informuar, kur po them këta gjithmonë e kam parasysh për opozitën e Kosovës, se si duhet veprohet në këtë situatë, por cili është motivi i tyre për bllokimin e konstituimit Kuvendit, këtë e kemi të gjithë të paqartë. Unë uroj që ata shumë shpejt do të reflektojnë, sepse dinë që nuk ka zgjidhje, nuk ka absolutisht zgjidhje vetë se ta përkrajnë emrin e cilën ne dorëzojmë në Kuvend, dhe se dalim nga kjo situatë e palakmueshme, e panevojshme, e pa të edhe vetë. Kështu ndodhe edhe me çështjen e mandateve, kur e refuzuan votimin e një raporti për verifikimin e mandateve pa pas asnjë nevojë, që ke diçka pa precedent, kur s'ka ndodhur Kuvend Kosovës që të refuzohet raporti i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kjo u bë. Pastaj u tërhoqën dhe kemi një bllokat të re. Në këtë situatë, a mund të gjendet një kompromis që mos jetë Albulena Haxhia, por dikush që është me konsensual në kuptimin që mbështetet nga disa deputetë dhe nga ish opozita? Po lëvizjeve të ndosë nëpërmjet zotit Konjusa. Kërkoj një takim konsultativ, tek fundi nuk ka gjë të keqe që tulem të diskutojmë. Nga si dalim nga kjo bllokatë të parësyeshme, mirë, po konsideroj që zgjidhja është shumë e thjeshtë, emri i propozimit jonë do të votohet që të kalojmë pastaj në faza tjera të votimit. Zgjidhja vetëm është respektimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese, respektimi rregullor të punës Kuvendit dhe Kushtetutës Kosovës, këtë e dinë shumë mirë. Kur të kalojmë pastaj te çështja e votimit të qeverisë, pastaj vijnë shprehje edhe numrat. Le ta lëmë diskutimin për numra kur t'i vijë koha, por këtë situatë është, ç'më thon, kemi situatë shumë e qartë në këtë. Është një propozim i partisë SPAR për kryetarët e Kuvendit. Pozita e kryetarit të Kuvendit i takon partisë së parë, nuk e kuptoj çfarë diskutojmë ne këtu. Jo, si do të veprani edhe ditën kur do të mbahet sërish seanca? Veprimi jonë do të jetë i njëjtë, nuk kemi vot për zonën Haxhiu, nuk kemi vot për kandidatin e lëvizjes vetëvendosje. Është obligim i koalicionit fitues, në këtë rast lëvizja vetëvendosje e Kuzot Alternativa, që sigurojnë votat e mjaftueshme për zgjedhjen e kryeparlamentarit. Në një situatë të tillë kur ripërsëriten të çdo 48 orë, i bie që Kuvendi shkojë në një ngërsh për zgjidhjet e situatës, çfarë mund të ndodhë? Çështja e bashkëpunimit mes partive politike ka një histori. Lëvizja vetëvendosje ka kohë që i ka kapuar të gjitha urat e bashkëpunimit me partitë opozitare në këtë rast. Ju e keni pa të 4 vite pushtet se si kemi kaluar në raport me partitë që kanë qenë pushtet. Dhe mendoj që prapë e them, mendoj që për momentin nuk kemi asnjë vot për kandidatët për vetëvendosje. A do të përgjigjeni një ftesë për takim siç tha zoti Konjuca konsultativ? Kjo është çështje e vendimarrjes së organeve të partisë dhe besoj që ata do dalin në qendrim kurdo që kërkohet bashkëpunimi i tyre. Para se të shkojmë te ftesa për konsult për kryeparlamentarin, ajo që bie në sy edhe që vërtet lëm një shije të keqe politike pa asnjë koncept, është se mungesa e numrave partin fituese e bën arrogant. I keni pa edhe deklaratat e tyre pas çdo seance të dështuar për fajin e tyre, se fajet i ka opozita, normalisht që opozita, unë po flas për LDK-n, nuk ka asnjë faj sepse gjuha e përdorur
para, gjatë zgjedhjeve dhe pas zgjedhjeve e ka minuar çdo formë dhe mundësi bashkëpunimi. Kur vim tek kryeparlamentari, normalisht Albulena Axhiu nuk ka treguar as edhe një rezultat të vetëm si ministre e drejtësisë, përkundër që pozitën që ka pas dhe mundësinë e veprimit dhe marrjen e vendimeve ka pas pa kufizim për shkak numrave që i kanë pasur në kuvend, prap në vend që të bëj reforma në drejtësi, Albulena Axhiu vetëm gjë që ka ditë me bë ka qenë sulmi ndaj drejtësisë. Pra, nuk ka asë një arsye nëse bazohemi në punën e saj, ndërkohë që si qendrim politik, LDK nuk e ka ndryshuar qendrimin, pra nuk shkon në takime konsultative, sepse s'kemi pse me shku, edhe normalisht që nuk ndryshojmë qendrim, nuk do ta votojmë Albulena Axhiun për kryeparlamentare. Deputetja e Lëvizjes Vetëvendosje Saranda Bogujevci është përgjigjur Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës lidhur me propozimin për kryeparlamentare, duke thënë se Lëvizja Vetëvendosje e ka propozimin e saj dhe nuk i tregojnë të tjerët se kush duhet jetë zot shtëpie i këtij institucioni nëpërmjet një postimi në Facebook. Ajo ka thënë se më parë është cilësuar si amatore nga të njëjtit që tani po kërkojnë ta bëjnë kryeparlamentare. Më herët përfaqësuesit e AK-s kanë thënë se Lëvizja Vetëvendosje do ta ketë votën e deputetëve të këtyre vetëm nëse e propozojnë Saranda Bogujevci apo Shqipe Selimin për kryekuvendare. Politologu Albinot Maloku konsideron se Vetëvendosje si parti fituese e zgjedhjeve ka për obligim që të sigurojë shumicën e votave për zgjedhjen e kryetarit kuvendit. Sipas tij, nuk mund të detyrohen deputetët e kuvendit që të votojnë për një kandidat për cilin nuk kanë mbështetje. Presni që të ketë një kompromis politik për të zgjidhur këtë ngërç, apo si e shihni ju zgjidhjen e kësaj? Çështja është që i pari pas procesit zgjedhor të nënshkurt shkurtit për Lëvizja Vetëvendosje në 48 deputet të saj, mas pari duhet ta njohë fuqinë e numrave të vet. Për rrjedhoj krijohet edhe momentumi që të ketë një bashkëpunim, konkretisht një koalicion. Nga liderët aktual të partive politike dhe subjekte politike parlamentare është nisma socialdemokrate e cila ka shprehur vullnetin që të ndihmojë dhe të bëhen institucione të reja pas këtij procesi zgjedhor. Subjekte tjera politike duket se nuk kanë vullnetin të jenë bashkëpunuese me Lëvizjen Vetëvendosje me të drejtë. Në këtë rafsh pa një partneritet të qitur në letër mes Lëvizjes Vetëvendosje e nismës socialdemokrate nuk po shoh që mund të bëhet diçka. Gjithsesi, kjo vazhditje, ky ngërç që është i quajtur më tani politik, nuk i konon as të mirë as qytetarëve as Republikës. Vetëvendosja s'po nshon pa në këtë drejtim. Partitë tjera s'po e votojnë asnjë kandidat të Vetëvendosjes. Çka do të bëj partia me shumicë parlamentare? Në asnjë moment nuk ka pasur në Republikën e Kosovës praktik që të kemi kryetar kuvendit konsensual. Kryetari i kuvendit ka rrjedh si pasojë numrave, fuqisë një subjekti politik, siç është rasti i 2021, ose më përpara që ka qenë si partneritet, si koalicion, dhe për rrjedhoj është nda pushteti, po themi ashtu. Një subjekti të caktuar i ka taku kryetari i kuvendit, një tjetër kryeministri ose presidenti ose ngjashëm. Pra, në këtë rafsh nuk kemi të bëjmë me çështjen e kërkimit të kandidatit konsensual, kemi të bëjmë me çështjen e kërkimit të kandidatit i cili rrjedh nga koalicioni. Për rrjedhoj çdo tentativë gjëse për ndru një emër për brenda 48-shit të Lëvizjes Vetëvendosje, gjithsesi me të drejtë mund të mos jetë i pranuar për ta votuar nga subjektet politike, sidomos ato që kanë vullnetin për të dhënë kontributin e tyre për të qenë pjesë e sistemit shtetëror të vendit. Që në këtë rast, po them prap, nisma socialdemokrate është ajo e cila e ka shprehur deri më tani. Kjo është metoda vetme. Pra, tentimi për të shprehur se duam një kryetar konsensual, kjo nuk ka rrjedh logjike as politike në praktikat e Republikës Kosovës. Çdo kandidat tjetër për brenda QSS vota nëse i ka Lëvizja Vetëvendosje për ta shtyr një kandidat nga subjekti vet politik mund ta bëj. Mirë, po deri më tani nuk po arrin ta bëj këtë. Mundësit i ka. Problemi ka qenë tek kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje, i cili me egoizmin e vet dëshiron të ketë vetëm pushtetin, pra duke përfshirë të gjitha legislativë dhe ekzekutiv, por rrjedhoj nuk i ka numrat. Dhe këta numra ja përcaktojnë mundësinë për rrjedhoj dhe fuqinë për brenda kuvendit të Republikës. Tani mundësia për zgjedhjet të reja është e limituar për arsye se duhet të ketë një kryetar kuvendi ta shkarkojë veten, pra edhe kjo është taktikizim edhe lojë fjalësh nga secili kush përmend procesin zgjedhor pa kalu faza të tjera.
Kosova ka bërë përparim të moderuar në zbatimin e planit të veprimit për tregun e përbashkët rajonal të procesit të Berlinit, thuhet në raportin e Institutit Demokratik të Kosovës, i cili u publikua sot. Kulumtuesja e KDI-s Violeta Haxholli tha se raporti është fokusuar në fushën e digitalizimit dhe agjendës së gjelbër. Sipas saj, në kuadër të agjendës së reformave evropiane, Kosova ka bërë përparim në zhvillimin e rrjetit 5G si pjesë e agjendës digjitale 2030. Mirëpo shtoi se duhet angazhim më i madh në kuadër të agjendës së gjelbër. Kurse si mangësi, ajo përmendi mungesën e aftësive digjitale, sidomos në sektorin e arsimit. Gjetjet kryesore tek pjesa e digitalizimit, mund të them që ka pasur progres në përmirësimin e infrastrukturës dhe konektivitetit. Kosova ka arritur një shtrirje të internetit për afërsisht 100%, që e te i kalon edhe mesatarën e BE-s. Kjo është një zhvillimi më pozitiv, mund të them, nga pjesa e digitalizimit. Ndërsa, siç kemi marrë edhe obligime, po edhe ato që kërkohen nga Bashkimi Evropian është që Kosova të bëjë përpjekje për të zbatuar edhe teknologjinë 5G, e cila është duke u zhvilluar, por që do të thotë duhet të vazhdojë të zhvillohet edhe më tutje. Një hap tjetër pozitiv apo zhvillim pozitiv është miratimi i agjendës digjitale apo i strategjisë së agjendës digjitale, i cili ngërthen shumë aspekte të zhvillimit digjital dhe objektivat të cilat Kosova ja ka vendosur vetës për të arritur tutje në, do të thotë, në avancim drejt zhvillimit digjital të vendit. Kosova e ka vendosur objektivat për energjinë dhe klimën deri në vitin 2030, që përfshin rritjen e pjesës së energjisë së ripërtishme në 32% dhe reduktimin e emitimit të gazrave serë në 16.3%. Ka miratuar edhe ligjin për promovuar të vinë në kuvend të ratifikohen sa më parë, janë edhe disa marrëveshje, do të thotë, sidomos tek plani rritjes që është adoptuar vitin e kaluar për të përfituar kredit që vijnë, do të thotë, në kuadër të këtij plani, ato do të ratifikohen si marrëveshje kredie në kuvendin e Kosovës. Në këtë diskutim mori pjesë edhe ministrja në detyrë e ekonomisë Artane Rizvanolli, e cila tha se procesi i Berlinit është kyç në bashkëpunimin rajonal. Ajo theksoi se Kosova është vendi më proaktiv në rajon kuadër të procesit të Berlinit, mirë po vuri në pah destruktivitetin e Serbisë, sidomos në moslejimin e alokimit të kapaciteteve në linjat e transmisionit. Kosova është ndër vendet më aktive dhe proaktive në procesin e Berlinit, dhe këto i kemi parë edhe me ratifikimin shumë të shpejtë të gjitha marrëveshjeve dhe së fundmi madje edhe me ratifikimin e njëanshëm të marrëveshjes për lëvizje të lirë me letërnjoftime me Bosnjën dhe Hercegovinën, kur është pjesë e proceseve të tilla të bashkëpunimit rajonal, nënshkruan marrëveshje të reja, synon thellim të bashkëpunimit e të tjera, mirë po nga ana tjetër në realitet në Ballkan dhe veçanërisht Kosova ka probleme specifike politike që në një farë mënyre të bëjnë të mos shpresos shumë edhe për marrëveshjet e reja. Nëse flasim për energjinë, për shembull, një gjë që e kemi përjetuar gjatë gjithë kohës ka qenë që ne për gjatë gjithë kohës kemi votuar në Këshill të Ministrave ose jemi dakorduar në proces të Berlinit për të thelluar bashkëpunimin. Nga ana tjetër, ende jemi sot në një situatë ku për 5 vite Serbia nuk lejon alokimin e kapaciteteve në linjat e transmisionit. Kjo është një çështje, kjo është domethënë tregti bazike e cila i kushton qytetarëve të Kosovës miliona. Në raportin e KDI-s, postjerash u adresuan edhe rekomandime ndaj institucioneve veçmas në zgjerimin e rrjetit të internetit të lartë në shkolla. Po ashtu kërkua që të sigurohen burime të mjaftueshme për zbatimin e infrastrukturës digjitale. Ashtu duhet bëhet edhe miratimi i ligjit, siç është projektligji për energjinë. Dita e tokës Kosovën e gjen mes shumë mbeturinave, me rrugët e stërmbushura me pluhur dhe pa plan strategjik për mjedisin. Megjithatë, këto probleme si çdo vit tjetër, edhe këtë herë aktivistët e organizatës Let's Do It Kosova kërkuan nga qytetarët dhe institucionet jenë më të përgjegjshëm ndaj ambientit. Më fal shoqe që s'po t'njoh, nga bërlogu nuk po t'shoh. Si vjet moto e ditës së tokës është fuqia ime planeti im, e që është thirrje për veprim dhe përgjegjësi ndaj ambientit ton të përbashkët.
Kësaj thirrje edhe si vjet ju përgjigj organizata Let's Do It Kosova, duke organizuar aksione pastrimi në lokalitetet të ndryshme në vend. E vetëm në rrugën Shkupi të lagjes Veternik në Prishtinë u grumbulluan 100 thasme mbeturina. Institucionet vazhdojnë të mos i kryejnë detyrat e tyre, pra mos të mirëmbajnë hapësirat për rreth rrugëve, mos të mirëmbajnë hapësirat për rreth parqeve, lumejve dhe liçeve. Pra Kosova në këtë ditë, pra në ditën e tokës, vazhdon të jetë njëra prej vendeve më të ndotura në Evropë. Për çdo vit marr pjesë në aksionet e tilla, siç po e shihni, sot kemi filluar me pasru këtë pjesën e Veternikut. Nëse keni pas mundësi me top gjendjen më herët, për një me ka qenë të mërshme, për kaq se ka qenë e gjitha e mbushur me mbeturina, e sot po shpresojmë që deri në fund ta pastrojmë këtë rrugë, edhe shpresoj që herën tjetër mos kemi nevojë me pastru prapë të njëjtën rrugë. Na kemi vendosur zyre me bo diçka për me shënu ditën e tokës, edhe për këtë arsye ju kemi bashkangjitë edhe organizatës Let's Do It, me ngrit vetdijen sa i përket pastërtisë dhe punës vullnetare në komunitet. Për ne fondin është bo tradit që me marrë iniciativin e pastrimit të Kosovës, sepse ditëlindja e fondit pikrisht përkon edhe me ditën, kështu që dojmë me kontribu edhe na në baza vullnetare si institucion, edhe gjithë ekipi në është këtu, jemi duke pastru edhe është vjen shumë e mirë. Po është asnjë kontenjer bërlogë për këtë pjesë, prandaj jem bë këtu mbeturina. Luan Hasana, i themelues i Let's Do It Kosova, thotë se është për të ardhur keqësi 26 vite pas luftës. Ende qytetarët, por edhe institucionet vazhdojnë të jenë të papërgjegjshëm karshi mjedisit në vend. Po detyrohemi ta shënojmë duke pastruar mbeturina nga në një prej zonave kryesore të kryeqytetit, pra në hyrje dalje të saj. Dhe deri kur kështu? Si duket do vazhdoj, sepse qasja institucioneve ndaj mjedisit vazhdon të jetë neglizhente. Mjedisi vazhdon të trajtohet si diçka dytësore, pra as edhe një herë nuk arrihet të jetë në prioritetet asnjë qeverie. Fatkeqësisht as edhe të komunave, pra edhe ato që kanë një rol shumë të rëndësishëm. Nuk po arrihet të sigurohet një lloj bashkëpunimi në mes nivelit qendror, nivelit lokal, organizatave mjedisore, kompanive cilat kishin me investu në këtë fushë, pra definitivisht që institucionet tona duhet të reflektojnë. Me Prishtinun sa pomrina, mu mushgoja mbeturina. Dita e tokës është një ngjarje që shënohet në të gjithë botën për të demonstruar mbështetjen për mbrojtjen e mjedisit. Plot bërlogo deri në fyt. Nderuar shikues, tu e përfundojmë këtë edicion lajmesh. Ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim.